Mirëmëngjes të gjithëve. Ju përshëndes me gjithëzemër. Ju uroj që dita për ju të ketë shumë mbarësi. Kjo studio është frymëzuese, çdo ditë pret miq të ftuar, të moshave të ndryshme, njerëz që me hapat e tyre të shpejt, të vegjël, shumë dashamirës, me shumë emocion, sjellin natyrisht shumë çka që duhet të evidentohet si një vlerë e ditëve të tyre. Ja pra sot, unë jam së bashku me një ekip kampion. Kanë fituar 2 kupa në kampionat dhe në kupën e Republikës. Dhe këto janë mundës të vegjël të ekipit U9, 9 vjeçar. Kanë ardhur me trajnerin e tyre të moshave në mundje, Altin Anza. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Ju jeni mundës dhe jeni shumë të fuqishëm, apo ja? Ju pëlqen? Shumë mirë. Edhe keni dalë kampion. Kjo gjë ju rrit, ju bën ende më të mëdhenj dhe ju bën që të keni shumë dashuri për këtë sport. Është e vërtet? Po, janë kampion. Përshëndetje profesor, mirë se erdhët, kënaqësi. Mirë se u gjetëm, është kënaqësi edhe për ne. Faleminderit edhe për ftesën që na keni bërë ekipit ton. Ne sot vim me 2 kupa, domethënë ku theksojmë që grupmosha U9 dhe U12 është hapë vitin e kaluar, ku është bërë një eksperiment, ku domosdoshmë është për herë të parë që hapet në Shqipëri. Nuk është shumë e përhapur në shtete tjera, por është menuar që mu hapë edhe këtu në Shqipëri për arsye që të kena të ardhmen më shumë sukses. Në qoftë se këta stërviten që në moshën, po thojmë 6 vjeçare, që fillon edhe 5 vjeç i marrin, në raste të rralla, këta mundja shqiptare të ketë sukses më shumë. Po ja t'ju mësojmë emrat. Deri tani kena pas vetëm grupmoshën U15, ku është dashur që sportisti të jetë mbi 13 vjeç. Ndërsa tani mund të jenë 6 deri në 7 vjeç deri te U9, ndërsa 12 vjeç deri te U12. Po sa bukur, ha? Po si keni emrat ju? Ja, ti mësojmë emrat tuaja. Unë quhem Ada Toro. Yusuf Hafizi. Unë quhem Yasir Hoti. Unë quhem Prisiam Demushi. Prisiam, bravo. Pas ke një emër të veçantë, Prisiam, po? Unë quhem Haris Suti. Edhe ti emër shumë të bukur, po ti? Veton Demushi. Vetoni e ti? E djali që ke atë medaljen në qafë, ku e ke fitu atë? Në 2025. Po ti ku e ke fitu? Unë në 2025 në kampionat dhe në Tiranë. Profesor, këto finale ose kampionati është zhvilluar me një grupim kështu? Si thash më përpara, bëhet një eksperiment ku ne marrim pjesë dhe edhe aty nxjerrim 2 kampiona, ndërsa kupën, domethënë kupa e cila bëhet me rregulla të plota, ekipi i vllaznisë ka ndërën që ta fitoj për herë të parë, domethënë, e cila zhvillohet në prill, po ashtu edhe kampionatin i cili u zhvillua në nëntor. Pra vllaznia 2 herë është domethënë ndoshta një moment të finale. Të zhvillon Tiranë, ndoshta është një moment historik për shkollën, e cila e merr 2 herë merr edhe kupën, njëkohësisht merr edhe kampionatin, edhe para gjithmonë. Dhe në këtë eksperiment me këto mosha të vogla. Me këto mosha, me këto po thosh heroj, pse tham heroj, se ka vite ndoshta që në fillimet e demokracisë si vllaznia nuk merr një vend parë. Edhe na ju sjellim vllaznisë titullin kampion. Po ashtu edhe kupi. Po ju morët, sa gjë bukur. Ju jeni kampionët e mëdhenj, pavarësisht se jeni të vegjël në moshë. Të vegjël, por këta i sjellin titullin vllaznisë. Besoj se kjo nuk vjen papritur, nuk vjen si dhuratë. Është një punë që ne kena punu, pavarësisht se me kushte të vështira. Kena fol shumë herë nëpër media, domethënë kena një palestër të vogël. Por duhet të falenderoj medresen Haxhi Shamia, e cila na ka dhuru palestrën e saj, me thonë, ju jep këtë mundësi. Me parametra
përshtatshme, edhe njëkohësisht falenderojnë edhe Federatin e Mundjes, e cila ka sjell një tapet, domethënë normal për zhvillimin e stërvitjes. Që shumë e bukur. Po mirë, sa ekipe morën pjesë në këtë kampionat? Është e përhapur edhe në qytetet të tjera? Mund të jenë 13-14 ekipe të cilat marrin pjesë. Por ne si vllazëni kena pas fatin, domethënë që të kena domethënë ekipin e plot. Kemi inserte regjia, kemi inserte, kemi foto. Kena nxjerr kampiona domethënë edhe më tepër, normalisht. Edhe këtu na dalë vend parë. Në Tiranë, nërsa tu është Jusuf Hafizi. Ja, Jusufi. Veton Demushi. Bravo, shumë bukur. Ju keni shku tek podiumi i nderit, apo jo, Jusuf? Dhe ki zanë një vend të parë. Është dyta herë, Jusufi ka kohë që ka vazhdu stërvitin, bashkë me të tanit. Këto sportistët që janë këtu në studio, stërvitin rregullisht, stërvitin domethënë me orar plot, 3 herë në javë. Nuk mungojnë, e kanë me dëshirë të madhe sportin e Mundjes. Ja, se po na tregojnë vetë. Mirë, kush më thot, për sa kohë është stërviteni në sportin e Mundjes? Kam filluar stërvitin 4-5 maj para kampionatit. Dhe kam dalë kampion. Po kjo është gjë shumë e bukur. Po këtë medalje, çfarë të kujton kjo medalje? Kjo medalje më kujton kampionatin që bëra, që më kishte stërvitur trenerin. Që e fitova. Je ndeshur me një shok tëndin të një ekipi tjetër? Po, jam ndeshur me ekipin e Kuhsit, të Durrësit dhe të Beslidjes. 3 takime. Në të 3 keni dalë fitues? Po. Bravo. Po mirë, çfarë ndjeni ju kur zhvillohet gjatë takimit, gjatë ndeshjes? Ku e keni mendjen? Të rregullat, tek dëshira për të dalë fitues, çfarë keni në mendje? Kisha dëshirë që dilja kampion, pasi nuk doja ta hiqa mundin dëm presorit. Sa gjë e bukur. Je shumë mirënjohës. Ne kena një ndër sportistat e mirë të rregullt, ka pas njëshe shumë të vështira, por ka arrit me sukses të fitojë, edhe është një sportist me të ardhme. Jo vetëm vedao, po tonë të djemë që i kena këto. Kena të gjithë do flasin, do ketë rallën e tyre. Nuk kena marë, se vetëm i tash nëntor, ne kena nxjerr 7 kampiona për vllaznisë në stile të ndryshme. Ti Jusuf, je atje tek podiumi në vendin e parë. Po. Po më trego se si arritet të jesh në vendin e parë ti atje. Vazhdo fort. Ne kisha shumë viziote sepse Jusufin e kena një nërë peshat e Rana, si të thush. Rana, i fuqisha, ma çfarë stili? Nuk ka shumë kundërshtar, por arriti të me thonë që të triumfoj edhe të dalin. Sa takime zhvillove? Zhvillova Dhe më në finale kanë pas, sepse të kënë pesh, të kënë të unanta, i thonë 55 kg, është shumë e vështirë, dhe më thonë, me pas 9 vjeçar në këtë pesh, në mund t'jenë shpesh janë edhe finalista, por pesha e lehtë, për shembull, si që është e Përsiamit, e Vetonit, e Jasir Hotit, të cilët kanë ka 4-5 kundërshtar, kanë nështë edhe 7 kundërshtar ka raste, dhe e kanë pak të vështirë, nërsa peshat e Rana kanë kundërshtar ma pak, por megjithatë të dole fitus, apo jo, ti je kampion Jusuf. Mirë, ai djali vogël që ka sytë e bukur aty është Jasir Hoti, a? Kam 1 vit e gjysmë si kam fillu stërvitje, edhe më pëlqen shumë. Po mirë, si e fillove ti këtë stërvitje? Si shkove herën e parë? Me kë shkove? Me babin. Me babin. Po babi ka qenë afër këtij sporti apo për herë të parë dhe babi erdhi në palestrën e Për herë të parë erdhi.
Po ti I kërkove babi që do të shkoj në mundje, po si ndodhi? Një shak I babit I ka thënë për stërvitje, për nash ardhë dhe kam shku. Dhe më ka pëlqy. Të ka pëlqy, po pse të pëlqej? Sepse edhe bëhem I fort edhe të bëhesh I fort. Bravo, bravo shumë. Jasirën e kena një në kampionat e parë, dhe me thënë, në histori, cili del të unanta, me regula, dhe me thënë, që thash më përpara kishte një eksperiment, por me në kup, Jasirë është kampioni I parë që del. I parë. Për vllaznin. Për ekipin e vllaznis. Pas disa neshet të vështirë, arrin t'i mund krejt kundërshtarët edhe çfarët kampion. Yes, zakonisht bukur. Priam, çfarë rregullash duhet të Prisjam. Çfarë rregullash ndjek ti gjatë një takimi me kundërshtarin? Në radhë parë duhet të jetë I disiplinum. Momentin kur del se I thot vet. Që kur të dalë t'ja jap dorën kundërshtarit të kur të humbusit të fitoj, të përqafohem me të, po kur të të mos nervozohem dhe të bëjmë ndonjë gjë të keqe. Është shumë gjë e bukur. Pra, sporti mundjet është edhe një sport që ka mirëkuptim dhe vllazërim, apo jo? Ja, ti drejtohem atij djalit. Ti ke emrin edhe një herë? Haris. Haris, ajo pedali që ke në qafë, çfarë të kujton? Më kujton me shokun që jemi takuar bashkë, jemi sjellur shumë mirë bashkë. Dhe babai më ka qenë në një kampion I fortë. Po si ka emrin babi? Babi më ka emrin Mirsadekovi. Edhe? Ai ka qenë fitues shumë I mirë. Pa sa mirë. Edhe ai ty të e përshëndesim kampionin. E përshëndesim natyrisht. Stil të lirë. Ai patjetër që të tha, po hajde një herë ta shohim, a mund të bësh të pëlqej propozimi I babit kur të çoj tek palestra? Po, mua më pëlqej shumë palestra. Jam bërë me shok si për shembull Jasir Hoti, Veton, Mushi, Udattoro. Po, si stërviteni ju? Si stërviteni? Ne do një herë kur ne bëjmë vrap, ne bëjmë ushtrime të ndryshme, ushtrime të ndryshme të reja. Bëjmë teknik, pastaj edhe mundje. Në konkret. Po ndonjëherë ndesheni me njëri tjetrin? Po, ndeshemi. Shpesh. Dhe kjo gjë çfarë kënaqësie ju jep? Mua më jep kënaqësi që ka marrë shokë dhe I përshëndeti shokët e mi që janë në shkollë. Po, shumë mirë. Veton dhe Prisjam jeni vëllezër apo? Vëllezër. Mirë, kush ju mbështet ju? Do me thënë, kush ju mirë kupton, kush ju dërgon në stërvitje etj. Baba jonë. Babi, po. Po mirë, mami merret me ushqimin tuaj, duhet një ushqim special, kush din mbi trajtimin e mundësve? Po. Çfarë? Si për ndryshe ndonjëherë ndonjë gjë ose një bukë për me shku me bë kështu më shumë. Që t'jeni më të fuqishëm. Ushqimi është një kryesor faktikisht. Është pjesë e trajningut. Pjesë e stërvitjes. Profesor, prej sa kohësh merreni me trajningun e mundjes? Ne kam fillu tash po thuaj se 2 vjet. Por siç thamë më përpara, suksesin më të madh e kam pas me moshat e vogla, unë nëntën, por kampionatin kena pas edhe një kampionat në Shkodër, ku aty me U15, ku kishim
edhe aty arritën me dalë në vend dytë në shkallë Republikët, ndërsa në vend të tretë në stilin klasik, sepse këtë vit kena ne kena pas vetëm një stil, ndërsa kena hap edhe stilin klasik për gjithë ata që e kuptojnë sportin e munjes, që sporti i munjes Shkodër është sport i vjetër, pavarësisht se periudhën ka pas herë shkpute, herë shkak i kushteve, shkak i financineve që kanë mungu, me të thënë drejtën, por disesi paktën këto kohët e fundit kena fillu me pas sukses edhe arritje domethënë kena zonë edhe me triti tash me U20 kena dhënë në vend dytë si ekip, domethënë ty lanë shumë ekipe të tjera në hapa. Kemi një rëndësim mjaft të mirë. Po, për sa për këtë kushteve kena domethënë pak domethënë hapësina, kena një palestër të vogël e cila nuk na cen tonë sportistave, detyrohena me bë me grupe 7-8 vet, pra gjatë që më vërtetson punën edhe mua si trajner, se duhet mi donë grupe, por si që thash edhe ma përpara kena të zhvillu tek medreseja e vajzave. Tek të keni mbjell një farë që po rritet dhe po lullzon. Tashti ju po? Kjo si shtatë edhe presidenti i Federatës Said Berzini është kampionati më i bukur. Ashtu, a? Sa është më i bukur, sepse këto janë realiste. Këto janë emocional, dhe me thonë gëzohen shumë kur fitojnë, por njëkohësisht më të mërziten shumë kur humbin. Kemi një video, ja të shohim këtë videon që do të na transmetoj tani regjia dhe do të më thoni se çfarë është kjo. Ja të shohim. Hajde, kush do të më thaj? Po. Ky është momenti kur ne fiton kupën e U9-s, kur trajneri mori kupën në podium. Ne uzon shumë pasi ne kishim menduar shumë kundërshtar për ta fituar atë kupë dhe ja arritëm qëllimin. Kush u gëzua më shumë? Të gjitha, si e përjetuat edhe pas, dhe më thënë, kur shkohat të prindrit për t'i tregu, ju ndjekin ata në takime, në përndeshje, apo? Prindrit në ndjekin. Ju ndjekin, si e përjetun në shtëpi, ju mbështeten, ban një fest për ju, ju vlezit dhe mushit, për shumë që jeni të dublum në familje. Keni ndoj vlla tjetër që ta bëni mundës apo vetëm ju dy? Kena vetëm një motër. Një motër të vogël, e cila duar troket arritjet tuaja, apo ja? Ju e festoni, e festuat këtë kupa, i festuat edhe në shtëpi? Jo, vetëm ne jemi tek Tezja. Ajo më pëlqej mua shumë se Tezja ka një djalë të vogël që quhet i Art. Ashtu, edhe ati do t'i propozoni mundjen me siguri. Mirë, profesor, çfarë mendoni se përveç arritjeve sportive fitojnë këto fëmijë me marrjen pikërisht me këtë sport? Në radhë parë këto edukohen fizikisht, disiplina dhe nga ana psikologjike, ikun rrjeteve sociale, gjatë e cila po e dëmton shumë fëmijët, po e merr shumë orë, bëhen më aktiv për mësim, për jetën e përditshme, duke pas parasysh se sporti i munjes është i vështirë i fije, dhe me thënë, ndoshta janë minuta pak, po janë minuta shumë të vështira, me sakrifisë të madhe, me durim, dhe me shpresë për të fituar gjithmonë që deri në moment të fundit ti mund të fitosh. Ka shpirtin e garës. Shpirtin e garës. Pra kjo i mëson këto, jo vetëm se nuk është kusht se shpesh ju besedoj shumë për një, nuk është kusht që të dalin kampiona. Ideja është të paktën të stërviten, të shërbejnë për fizikun e tyne, të largohen rrjeteve sociale dhe
të bëjnë një jetë të shnetshme. Pastaj na kur i shohin se domethënë kur kena talenta na punojmë shumë, domethënë me këto talenta, megjithëse për ne janë tan talenta, tan kampiona nuk mund dalin, se na kena pas 23 sportista kena nxjerr 7 kampiona. Kjo është një arritje shumë e mirë për ekipin e Vllaznisë. Shumë e mirë. Ti përshnesim edhe ata djemt të cilët kanë kontribuar për ekipin e Vllaznisë, por dikush ka dalë në vend 2, dikush në vend 3, dikush edhe në vend 4. Dikush edhe mund të kenë hub se kjo është sport është. Natyrisht sport është. Duhet të mësohesh me të gjitha marrëdhëniet sportive. Mirë, ju erdhët kampion në Shkodër, mbas ndeshjeve në Tiranë. Kur erdhi dita e stërvitjes, a bët pushim mas kampionatit apo e vazhdut stërvitjen me të njëjtin ritëm? Hënën bëme pushim. Kurse dite mas nesër bëme fillu me sërish sportin. Stërvitjen. Shkoni me qef patjetër. Po sikur të mungoni një ditë? Ne nuk mungon. Në sport është një fjalë që po mungove një ditë ke 10 ditë mrapa. Pra je mrapa me stërvitje. Kështu ka kanë gjithmonë. Kështu. Edhe vërtet, çdo gjë bëhet me pasion. Apo jo? Mirë, në çfarë klasash jeni ju? Në klasën e 5, në shkollën Medresia Hashemia. Po ti? Klasën e dytë shkolla Haxhi Sheshamia. Klasën e dytë? Po. Klasën e dytë shkolla Haxhi Sheshamia. Po ti? Klasën e dytë. Të gjithë në klasën e dytë jeni? Po mësime? Në grup moshë. Jo, unë nuk jam në klasë të dytë, unë jam në klasë 4 të na, në shkollën Medresia Haxhi Sheshamia. Po mirë, në rregull, po mirë, me mësime si shkoni? Ne shkojmë mirë. Ma përpara doni me ba mësimet, apo doni keni qef me shku në stërvitja? Me shku në stërvitje. Stërvitje! Profesor, po tërheqni me gravitetin tuaj, Ta në dëshmitarë një nëzis shpesh që duhet edhe me mësu. Natyrisht. Do të mësu, jo vetëm stërvitje, por qose paktën një herë një javë unë ja kujtoj. Ta me majnë mend, dhe me thonë që kur, sepse sporti ka disiplinë, rështohen, dhe me thonë para se me bu stërvitja, dhe thëmë që se i një në i herë, dhe me thonë që si kam ba detyrat, i kam thonë nuk do t'i pranoj stërvitje pa ba detyrat. Vërtet. Pra të banë detyrat, do mësot, pastaj do t'vinë stërvitje. Një mendje ndriçuar dhe një fizik i bukur. Ose kush i ka lënë detyrat pa ba, duhet mi ba se s'ban. Pra ndryshën nuk do t'i pranojmë stërvitje. Keni të tjera aktivitete shumë afër? Vitin tjetër, do me thonë, nuk janë caktu datat, por ne... Në 2026. 2026, se për këtë vit marrë, do me thonë, 2 kupat që ishin ne fitum, është një vit i bukur. I suksesshëm. Shumë i suksesshëm. Për Vllazninë. Po, jo vetëm grup moshën U9, po të U12, të U15, ku ne morë me venin e dytë. Kena hapë edhe stilin klasik. Pa. Pra, se ka kanë vetëm një stil. Ju jeni stil i lirë. Kanë stil i lirë. Free. Po, freestyle si që quhet edhe ndryshe. Ndërsa edhe te stili klasik ne dolme me sukses. Te U15 këtu në Shkodër, ne dolme, do me thonë, gjerë me 2 kampiona, Amer Faslia dhe Enes Anza, ndërsa në stilin klasik prap zërë me 2 kampiona, Enes Anza sërish del kampion në stilin klasik, edhe Amar Brahimi janë të, nuk i kena këtu pranishëm, por janë të U15. Shumë bukur. Tashti unë du t'ju jap për fjalën për me ba një mirënjohje ose një përshëndetje ose diçka për me thanë. Po të parin do t'ja jap fjalën Vetonit. Mua më pëlqen sporti, e falenderoj profen për gjithë në shihen që na bën. Mësimin, po? Mësimin, dhe mua më pëlqen sporti i munjes, është shumë i bukur. Dhe do ta vazhdosh. Po? Tjetër? Mua më pëlqen profen, falenderoj këtë babin tim që më ka futur në mundje.
Unë e parë se të shkoj në mundje, bëj detyrat dhe manina në futem dhe pres që të vi që të bëjmë vrapin dhe sportin. Shumë bukur. Mua më pëlqen shumë sporti dhe dua të falenderoj babain tim që më ka futur në këtë sport. Edhe je krenar për kampionin tënd, heroin Shumë tënd. i krenar për edhe profen që më stërvit shumë që të bëm djali më i fort. Bravo. Shpejt ju të radhës së parë, diçka mbi atë çfarë ndjeni tashti që jeni kampion. Po Josuf. Unë e dia që kur bëj ndeshje Don me them? Duhet i kam mësu, në moment që hini me bën heshje, ju duhet hini me atë idenë që duhet me fitu. Por, edhe që ose hupim, do të pajtona me Nuk ka hupim, problem. njeni do fitojnë. Nuk ka mundje tash më dikur ka pas barazim, nuk ka barazim. Njeni do të me fitu, por i kam porosit që edhe në që ose hupni do jepet dora kundërshtarit. Apo jo, kështu, Nuk fitojmë këtë vit, përgatitena me nim Zotit, fitojmë vitin tjetër. Jeni vërtet kampion të cilët po rriteni dhe besoj se kur të bëni ende me të rritur do të mbani shumë kupa si kjo. Kjo patjetër këto kupa i mban profesori, po ju keni medalje, por uroj që Kupat janë të ekipit. kupat janë të ekipit dhe të keni shumë medalje në dhomën tuaj që sa herë që futeni aty, sa herë që mësoni, sa herë që qoftë edhe ëndroni, të jeni po kështu sportistë të mirë për të stërvitur dhe për të qenë gjithmonë për dhënë më të mirën. Dua t'ju falenderoj shumë. Jeni kampion të vërtet dhe e nderoni Shkodrën edhe vllaznin. Profesor, ju falenderoj shumë. Faleminderit edhe për jush. Na sollët pikërisht. Shpresojmë që të vim me nim Zotit inshallah dhe vitin tjetër. Prap me venin e parë. Por duhet me u stërvit shumë, duhet me u stërvit shumë, por gjithsesi prej të veni i tretë deri te veni i parë, vendi i dytë është gjithsesi cilin që vend që ta xajmë. Unë ju uroj më të mirë. Ne ju premtojmë, shnosh do të vim përsëri e do të shihna inshallah me nin Zotit. Unë po e shënoj këtu që të jeni përsëri në program. Dakor? Suksese dhe bashkësi gjithmonë. Faleminderit shumë, faleminderit. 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 Përftesë.